Falenderojshëm, thank you very much. Nishanin. Nishanin. Okay, you're welcome. You're welcome. E falenderojmë shumë zotrin, kemi dhe Zonja Liri Berisha. E gjithashtu, se nera çfarë mendon? Nuk mendon që ka bërë asgjë. Thjesht është e ka mirë mbajtur. Kemi më foto tjetër regjia? Nuk e di nëse kemi foto tjetër. Okay. Elisa Spiropali. Elisa Spiropali. Gjithashtu ka dalë shumë e vogël në media. Edhe fotoja që është zgjedhur aty, mendon që ka patur ndërhyrje, ka bërë ndërhyrje? Senera? Nuk e kam takuar asnjëherë përballë, që të me siguri. Kur ta takoj përballë, patjetër që do e kuptoj dhe këtë gjë e lëm për një intervistë tjetër. E kuptoj. Në fakt kemi as më kohë, duke të falendëruar shumë edhe për minutazhin tënd edhe për kohën. Shumë faleminderit. Sada, një gjë të fundit. Senera i vuri vulën, le të themi që ikona e bukurisë në politikë është Grida Duma. Ikona në këndvështrimin tënd si stiliste për sa i përket lukut, veshjeve, që kurohet në mënyrë shumë më të bukur, më të veçantë, do thoshim. Shiko, unë mendoj se secila prej tyre ka veçantinë e saj dhe i identifikon një stil i caktuar. Patjetër. Po njëra më dhe mund të dallojë, ëh, besoj spikat. Sigurisht, do ta them me bindje të plotë dhe unë ndaj të njëjtin mendim si Senera, në veshjen e saj për